2 qytetar, Babe Bir, 54 dhe 28 vjeç, janë dy rastet e para në vendin tonë të infektuar me koronavirus dhe të konfirmuar edhe zyrtarisht. Me njerë pas shfaqjes së shenjave klinike dhe lajmërimit të urgjencës kombëtare në numër 127, janë marrë mostrat të cilat u konfirmuan mbrëmjen e djeshme nga laboratori i virologjisë në ISHP. Dy rastet e konfirmuara me COVID-19 janë në gjendje të stabilizuar dhe po trajtohen në spitalin infektiv në Tiranë. Ndërkohë, mëngjesin e sotëm qeveria ka zhvilluar një mbledhje të jashtëzakonshme ku ka marrë disa vendime. Para ditën e së hënës në qytetin bregdetar, situata duke e qetë, ndërsa ka filluar edhe zbatimi i masave parandaluese. Për qytetarët, e rëndësishme është të zbatohen rregullat kryesore. Po ju personalisht në familje keni marrë masa mbrojtëse? Po, rrim shtëpi një ditë në tjetër. Këtë masë kemi marrë, tjetër masë tjetër jo. Po këtë paradita, autoriteti portual Durrës dhe drejtoria përgjithshme detare janë njohur me urdhrin e Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, sipas të cilit ndalohen menjëherë të gjitha lëvizjet me mjete lundruese nga portet drejt Italisë së Veriut deri në një urdhër të dytë ku përfshihet edhe lëvizja me linjën Durrës-Ancona-Trieste. Po kështu, ashtu siç u njoftua edhe më herët gjatë mbledhjes së jashtëzakonshme të qeverisë, është vendosur mbyllja e institucioneve arsimore në Shqipëri deri më 23 mars. Ministri i Arsimit, Sportit dhe Rinisë ka urdhëruar ndërprerjen e procesit mësimor në të gjitha shkollat publike dhe jo publike të vendit nga sot deri në një periudhë dyjavore. Në qytetin bregdetar, nxënësit kanë shkuar në shkolla këtë mëngjes, por më pas prindërit janë drejtuar këtyre institucioneve për t'i marrë. Po kështu, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka njoftuar edhe kufizimin dhe ndalimin e ndërhyrjeve operatore dhe kirurgjikale të planifikuara, duke përjashtuar ndërhyrjet që kanë patologjitë malinje. Nuk do të ketë asnjë ndalim për sa i takon shërbimeve kirurgjikale të urgjencave. Të gjitha masat që do të merren nuk do të cënojnë shëndetin e qytetarëve. Njërësh është vendosur edhe ndalimi i ambienteve spitalore për shoqëruesit dhe familjarët e pacientit. Ministria e Shëndetësisë ka ndaluar edhe eksportet për barnat dhe materialet mjekësore për të siguruar më shumë kujdes. Masat e si përpërmendura kanë filluar të zbatohen edhe në spitalin rajonal Durrës. Ndërkaq, më herët, shtëpia pushimit e Ministrisë së Mbrojtjes në Plepa është përcaktuar si vendi që do të përdori si karantinë në rast se do të kishte një shpërthim në masë të koronavirusit. Por, deri para ditën e sotme, ky mjedis vijon të jetë një zonë ushtarake dhe nuk ka lëvizje të personelit mjekësor. Ndërkohë që qeveria në mbledhje ka urdhëruar karantinë të detyruar 14 ditor për personat që vinë nga Italia e Veriut ku virusi i ri ka shpërthyer në masë.